Edhe sa për hile ju, me bo si me pa bo hile, s'kisha punu unë tan jetën për këto. O zio, se janë të më pyet gjithë burr plasën, marun, aman tregoj historinë e parë. Tregoj që ka të që ishe të tregu, po me 30 mishën se na bëre kurioz. More këtë 30 mishën edhe qa bëre? E le këtë 30 mishën për minutë. Po më fushkri ke luajtën. Kam vllajin në Toronto. Është djalë zotni. I lash lek, po vllai kur bona me dal, më tha prenari, ju jam prenari, ju e dini se kusha prenari, s'du ta përmeni, më tha vllai që për fiksim më xia ke me pru, edhe të dalësh xarën xar. Kur bëj me dal ja nisa tu qesh, edhe i thom Alban Nikollës se i shoku që kisha aty i thash qia motrën. Më dha dhe kazinoja Bërqër, s'ka mundësi. Për kokë. Iki. Shkoj të mas nesër, nga më shku në placë. Fitova diku një 17.000, më patraje për me ik, me dal prej kështu, se ishin dhe njerëz na kishin ardhur prej Europe. Shkoj me i thy unë, më thojnë mu 10 kë ka thonë filani me t'i majt. A? Po, i marr lek mrap, ja u vejnë, të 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 të, i hum kret edhe i ika dhe s'kam pas shku një 8 muaj. Është ta shkoj, po e ka bën xarë xarë. E kuptoj. Prej nati i lash kret që ato si pata si desha mi tërheq. I lash i qivarët, veç mos pja dham. Edhe pastaj si përfundim ti fali. E pa përfundim fali, po, si pi alkool shumë. Kupton këtu lart se ndoshta i del në memen e gjëti thotë. Pa, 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 na shef. Na shef. Dhjetë filanit thot. What is? What ja? What po më ris ja? What is? Le më numrin e telefonit. Çka na risi këtu? Po më ka respektu, po thash pse të më respektu, rë prisi. O rëz, i lash krejt o zio, kam shku me Grecën, kam marrë lek në shpi, kam ardhë dhe kena dal plus, o rëz. Ma le pak lumin, ma le. U takova te tavolina tjetër, po s'njofta rë. Ai djali që më the kush është ai? Kam pas lujt në poker me ta në Zvicër. A, që më the që kam lujt poker në Zvicër që ishte me ato go, te tavolina atyre gocave. Te tavolina në vetë, vlla, ku ti gjon. Po, që po lunin në ca goca. Po luin goca e pleqe burra e gra, ku di unë se kush lu aty. Po kishte pak më shumë goca atje për atë. Po ku di unë. Po. Po, që më the kam lujt poker në Zvicër. Po. Keko e ke Risin. Okej, kam lujt me Risin, mos i rrej kam. Tregoj Risi që aloje e bëj edhe në poker. Ose poker, poker kam qef me të pa erën ty. Që i rob në pjedh nuk bëj kur pas të rasi ollinin s'më hakari, po më preken sejder, me gjithë allin, me gjithë pus, me gjithë qerap, me gjithë makinë, me qatë merrni, merrni shi një rob. Po qa, si të kesh, si mos të kesh? A jem Tirana jo? O, ku, kush ma nal kreditin mu kutule, mo grejt, se i qitë robtër. Uar me ka një të fola, kujtoni se jeni në TikTok, a? Ur grejt. Ur se nal kush kreditin mu, o vllai. O zi, a e ke marrë herë lek borxh robëve, kështu borxh përveç me i kërku borxh, po jo për kumar, kështu borxh. Gjemna një person që kam kërku borxh, 1 euro, po s'mos tjetë. Lema numrin, lema orës, lema pak WhatsAppin. Me lyp lek o grec nuk lypi kurr një jetë. Kurr. Vdes, rri pa buk, por mbi gjos, kur ulem tavolinë, unë ja shirop më pjell. Nuk më hakari se sa shkon numri i shifrës, a i kam, a si kam, a kur gja, lek e mlek, kam për t'i la, por unë të shes fare, o grec. Pa. E di, e kam ta. Nuk më hakari. 100, 200, 300, 500. O mojra, për zotin se jam të e provoku, po e Maksimumi, okej, dale dikush të folesh tu, është e lejushme edhe shok si i kam, ju rujt zoti, e, hangshi mut nëse ju kam lip në herë lek për nevojë, dilni qënin kam. Veç për bixhoz, po, për bixhoz. Po dhe ato që më kanë dhënë për bixhoz kanë pas çështje të interesit vetë o grec. Po. Hajde ik na t'ja lypim ku ishin 100 euro na. O vlla, po njerëzit japin aty ku e dinë, mër, por ja të shkoj të lypu në njëri 100 euro, mi jep? Jo, vllai, po ashtu kam i hallo, vllai, po jo, mo, vllai. O zi, ju kam marrë kohën njerëzve, është e vërtetë. Mund dalin e i kastravec si E shkë. njeh Orgest, e njeh se e ka shok atë. Unë ju kam marrë, për shembull kohën va kam marrë. Vash një shif sharop, si jena djem të Edi Ramës, se sa ca të Belinda Ballukut, a që janë këto. Jam djali i Skëndervishës. Po Miko, po jo për ty se ti se diskutoj fare, unë. Ti më ke dhënë 3000 mu të hip, mi ke thënë na maro punë. Pa të thënë hiq. Kuptoni vëlla. Miko, ti është... Ju thu robëve kur ik në poker për shembull, o në loto kur vazhdoj e lu. Ju thu o vlla, ha, mos më le mos e 100, e shef veten 500. E ku karin mila? A vash je ro plak. S'gënjej unë, jo. Mu të aeroporti, tu ik për në Gjermania për Shqipëri, mu në aeroport. E pak, ma për si për marketin. Do pres edhe një orë e pak. Një orë e pak dhe e luj për poshtë, mrapa në për sipër. E, s'man mendi, do me bë se kur s'man mendi, po i maj men unë. S'ma ke mendi që pas ke dhënë mu 3000 euro. Maj men unë, edhe ti i man men, po s'do me i majt men vetësh ma bet tjetër, po. Për zotin kam dalë shumë mirë. Nëse s'kam lujt në Ilford, burr. Tall një kar. Në Ilford. Futi, o Rizvan, futi. Futi se ti çoj, ti kaloj nesër. I horisi. S'di, Që ju kam, po është, që ju kam thënë kur zhurë. Që për shembull më pa thënë Risi kështu, e kam taku para dy ditëve me Grecën si jam kanë, më ka gjujt Risi, mu, më ka respektu fort. A ju kam thënë se këtë bixhozxhi gjujnë. S'ka are. Bixhozxhi të gjio, o, bixhozxhi të gjio, shia rob e kanë zemrën të shia rob çat kanë të falin, se din që i shohin kështu si e ma mend atë ti na qiu nënë thaj. Po kret luajnë orë veç ti shofësh këtë si me laqe Kurse bithkuqe. bixhozxhit i shin rapët zia. Janë shumë zemër, janë gjithë, nuk ka Fal po vepra, krejt, o vlla, o vlla, ju jeni bixhozxhi krejt, e më vdekshin rob. Ju më kuptoni mu. Ju më Po. kuptoni mu, për shit punë rrini të unë. Jo këto të qëmat, të qërat, si ja u ka, ja u, i ka e shi rob ky miku. Angert mota e se qohet nga me kësi. Po sa falë e pla. Lojën më të mërshme që e kam përjetu me ish bit, me bije. Ajo ka qenë loja më e të mërshme. Si më të mërshme. Më e keqja mund të përfundosh shumë keq o krejt. Hajër, ke lënë lek? Shumë do iksh na shumë keq. Për inat? Për 3 natë s'ke më dalë. A ke lënë shumë më të madhe Zio përveç sa ke lënë të këtu te plaza e le ato 1.4 milion? Jo, Mrena natës Zio, sa ke lënë ti për më të shumtë më ke thënë 800.000? 800.000 euro për inat. Pound. Ja rob në pjell. Po Grec, unë nuk jam si bixhozit e tjerë që hynë në qarkullim një muaj në vit edhe dalin, kurse Aleksi kam net një vit, një muaj kam dalë prej qarkullimi, 11 muaj në qarkullim. Nuk jam si këto, unë, o Greca. O Grec, ti bëj për më aty, nuk ka, nuk lu kush futboll sikur unë. Po mirë, ma shit mi o burr bixhozit të Shqipërisë, ne po flasim për jo për tiktokista, po flasim për bixhozi, bixhozi, orës. Për bixhozi. Për zotën pas i kam bë kuje Grecë. Po ti je budalla mër burr. Po unë fikë më Grecë, unë jam fik ta jetën, s'ma bëha kari se do fikëm edhe i herë. Po pse mër Zio, e kena diskutuar 100 herë. Po fi, o vlla im, nuk të ha kari të bëhesh njësh pjesë e trupit o zemër. Të bëhet pjesë e trupit. Pyte, pyte thot sa lekë lon tërë jetën që kur e ka nisë. Se e tha dje një 70 milion euro. Minimumi. 70 milion euro, qiro me 70 milion euro, e kishte ble Mbappé, e kishte marrë aty te kopshi tu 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 kështu tu tu mbledh mande, tu punu manderinat Mbappé. Po Endri se të kena shi motrën atë natë, hajde. 70 milion euro ka marrë Ali. Qiro kishte ble Mbappé. Ta karë. Ajo qifsha rop në pjedh, o pjedh motra, o rop qira, po pse? Mirë e ke ti ziu. Mirë e ke. Si ça thot njeri? E gjatë ça thot njeri? Gjuj populli thot edhe shko lej kazino o kar. Tre vjet ka TikToku, ka ka ky ka qenë i pari, qenë Instagram. Tre vjet TikToku, se na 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 5 vjet, 5 vjet. O plak mos me parë Alba më pat myt Mojsi Dodar. O plak, 1400 veta, ne e di mirë se sa gjujnë populli, se i qitë roptër bashkë, o e latë namër. E di mirë, o vlla, s'duhet m'ja humbë se s'ta ka kërkush për borxh. Mirë të shi, po, po para, po kaq po, ti djalë, po po zgjujte. O, pse nuk gjujnë ty, pse e ma i bukur se ti jam unë? Po bëhe gretë se latë namër, akoma me këto komente varikarsar. Po këto janë varikarsar, janë njerëz dështum nga jeta, o plak. A ta la dho nivelin 17 sa e kam? O Zio, nuk ka lidhje kjo, por po po të them që ti ki ke Jo, ka lidhje, o pjesame, ka lidhje. Pse? Ka lidhje, o pjesame, ka. Ore. Po mos të themu, ka lidhje. Ka lidhje, ka se janë 1100 veta. Ka pidhin e rëva, ka në njani këtu në, në, në një huj. Që mune ma e fot tu fot sha me ta me lujtë e ta shofim në herë ju i shaboni. A kena i të huj, vlla? Po jo, mër jo, se di unë A kena i të huj, bra? Po prit të shoh, po e di unë që do të thush ti, o vlla, po ça lidhe, nuk po të them... Aman ma gjena i të huj, se s'du me lujtë me shqiptar. Prit. Shif në i të huj në një ma përmene i në njoni që ka audiencë. Është i gocë kjo Paloma ka 2000 veta. Prega, qa, a shqiptare? Jo, jo, huj. Fute inshallah ta pranon, se një. Prit një herë. Peace. Hello. O Paloma. A shqiptare? E huj e ziu, nuk e gjove ti huj s'di se tremem direkt në atë. Është një huj e zio. Si e ka emrin? A, jo që e ka ky Gucci jon, thash se është. Kam se kam akauntin e ri. Nuk ka, o zio. Do të them, nuk kuptove ti se çfarë do thosha. Ore, këta me këtë logjikën e heqim këtë 5 vjeçën e TikTokut. Po them, ky ka 20 vjet më plak, që ka lënë bixhot. Jetës më burr, çfarë lidhje ka? Kam qenë aty unë në burr kur i thoja ti fut 10 universa, fut 7 universa. Mirë e ka njeri, thotë o zio, këtë punë ka njerëz, thotë mos me pas, thonë pse s'ke pas, me pas, thonë ku i merr, mirë e ka për zotin. Ku i merr? Kam shok Edi Ramën. Ça është spami o 04, ça është kjo spam? Lekët e tuja të popullit i harxhoj unë me ta. Me Ramën, e? Po. Ja, Rama. Ka dhënë një 2 3, të kështu të Ti, ti, ti ja jep lekët ti me ble votat? Që jarë të burr budallej njerëz. Po ai që do hidhe thot njerë, o zio, ky të njifka. Po ai thot thuj zio se do hidhe nga pallati te tavolina në Birmingham. Po, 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 rob të shpis, po, daja Vlorë, babalja, po. Ti do hidhe nga pallati. Po, re, po, kurse tjetrin e la zemra direkt në tank. Pse e la lek gjithë? Ditë e kam shu, e kam shu e prej tavoline i thash, sa është 70 kelon, mos ta e mërë kari, që ku i ki? Ju rregullu zemra direkt? Po rob të shpis, po. O, zio, qifsha rob kam ca krizat, po ta me i qi, po. Babale, s'ja kam numrin. Që më ka për krizat, zio? Për 120.000 euro. O, zio, është të më dhem zemra, e ke me një këtu apo varikarin? Ore, s'po mushëm dot me frymë, o zio. Plasi kare, ti vdi se po desha dhe më na çaj karin. Aman ma po ma ço pak numrin e ul, atë Donaldit. Dhe edhe Donald Trumpin ke? Jo Donald Trumpit, bash Donald Kukës, rëpt. S'pi thamë. Do shkosh në spak. Për qa do shkojmë spak, o plak? Për qa do shkojmë spak, o plak? I ka maru burë që të na për Europë, o plak. Mu, mu spak edhe Shqipëria më rru karin, o plak. Ky s'është, ky është shtetas shqiptar, po është kështu. Unë jam shtetas shqiptar, po jo banues në Shqipëri, jo vllai. Ky është rezident. As nuk e investoj një 0.1 cent edhe një një luan nuk ta investoj në Shqipëri. Një luan s'e investoj në Shqipëri, një. Një luan që ma gjujnë njerëz, si mi gjujti Alma Pars 4, unë s'e investoj në Shqipëri, një. Një. Një nuk e investoj. Në këtë vend këtu. Po pse ore? Sepse ju jeni kara, si më thoni mu pse pra, masi pa e doni qështu. Se s'po e dikni pse. Arsyeja i dini boll mirë. Rob shpiu jam fiks. Mos ma shani hallin tem, ikni më bënduj. Ju që shani më rrofshi birën e karit. Bëthshima. Marrin lek, lek bëthshirat e deputetëve e tjerëve, e tjerëve, e fëmijët e vet, e po boll më, po boll më, bollni mos të prallën me lek të mija, bollni mos, ma mirë t'i marrin qëto të rrugëve, placa e gjana e tjetri, ma mirë t'i marrin e, e di se va kam dhënë vetë. Po të ziva, të hahet bukë ty? Na tallin karin me lek tona. Ha? Po, në kre. Mos fol se i ke shok. Po, më i kam shok, do. Po, sot më plas kari, rëpt. Shok, shok, njoftësi. Ham pim, të bje me ra me ka dreshin në tavolinë, po. O të zio, të hahet bukë. Po me lek tuja të shesin pordhë o plak. A i ke pa fajtë gjithë që të bojnë? A i ke parë? Me lek tuja të shesin pordhë. Fiks, fiks. Ti po... Bravo Alex, 100 darkë s'ja vlen me investu në Shqipëri. Ta unë kësha zemër. Shyqyr. Ma që na me bo targat e makinave, mi bo nejmër, shtu mërë ja, fsharop, me pagu doganë, s'duhet m'ja dhon atë lek, se ta merr djalin e njanit edhe të vjet të hapet bythsh. Po targa për targa nuk i bëjmë me targa shtu mërë. Targat për targat s'ja vlen m'ja u pagua. Targat. Targat. Ti me lek TikToku shet pordh. Më ka zgjedh populli shqiptar, faleminderit krejtve. E va hongsha zemrën, më keni bo milioner. Shumë faleminderit krejtve. Plas ti qifsha fisin. Plas. Shko po ju ti, apo je edhe ti si këto pidhropshat si dalin për televizor, tiktokista. Se se erdhen aktor, këngëtar, humorista, karin pidh. Erdhen krejt në TikTok. I patë se qa njerëz shken në TikTok. Kur erdhën në fillim. Apo ikën se, si tha Albano Bogo, po s'na latet ven bre i qifsha rob kush ke ke fibri, ore tha, po këtu do na lini ven tha në fibër, po se s'jeni të na lanë as këtu. Veç ai ka fol drejt. S'na latet ven, sepse që atë mund ta jeni. Po i qifsha rob në pidh televizionat shqiptar. Dhe se politikant po na shtypin, se e dim, he? Veç budall në gofshna. Po shtash na kanë zanë edhe rrjetin social, edhe televizorin, o plak. Tjetri shet ta, tjetri shet ata, ai tjetri shet ta, tjetri... Pyt një herë se nga vinë, çfarë origjine kanë. Kush janë? Filanit, motrat e filanit, nunset e filanit, fëmijët e filanit. Dishi rob cali atij do ja votën, do bëj fushat pa pame, se radhe do jem me Edi Ramën deri në vdekje. Deri në vdekje me Edi Ramën. Se ai ju paska pas njoftë dhe mirë va bon. Më keni akuzu pra hajdut gofondesh, qia robt. Dha shpirtin. Dha shpirtin. Interesi jem a ke loja, jo ke GoFundi. Ma akuzu të mytët. Pa pas një provë, një gjo më të vogle. Bëj gjo unë. 30-40% popullit kundra. Ngjojnë lloj kari, një lloj analfabeti del tu, qite i provë. Okej, më gjyko. Mytëm. Edhe kur të më shofish rrugës, pu, bone. Pështyme, pështymë rrugë, po s'ka me ta kthy mrapsht, jo, pu, bo njërë. Pështymë, jam me tyrë. Për zotën s'ta kthej, ore të jesh i dobtër. S'ta kthej, se jam gabim, se më ke fal kohën, më ke fal respekt, më ke komentu, më ke dhonë dy lajka, më ke zhyt i lule, s'ma ke asi gjo për borxh. Jo, është që i rëpë në pidhër. Pse? Qonë fëmi, keni fut. Keni fut lek o vlla, po si keni fut për mu? Va di zoti madër. Zoti va bof marë ju që i keni futër. A doni me dalë edhe ju sikur tjerët? Ti shitni njerëz prej spitali, prej varri, që i respekton, që keni Qa kishte bërë, me që kujtove prej varri, se i kishte qitë prej varri, që Ha? A doni me i shit njerëz prej varri, se e keni pagu pasarshë, po jo më vlla se keni një zot sipër. A e keni bo me qeftuj, apo falni lek. Vlla, kur rrina për privat me shumë njerëz, dhe kur jena 10 veta, qohet tjetri, thotë e nimoj unë Grecën. Marim Grecën, e nimoj Grecën unë, kur jena 10 veta. Kur jena vetëm unë dhe ai dhe Greca, nuk ja hap muhabetin për të nimu me mo. Po pse, doni me bo show në publik? I qap në karit e qif sharop, sa a ka zot madh? A ka, a besoni, a besoni në Jezu Krisht, a besoni në Allah? A? A besoni? Po bonja, bonja për shpirt tuj. E jo mi u pa njerëz të hap byth, që i arap, një e dy, na keni sha birën e karit edhe këto na për TikTok. Kari na keni sha. Ti okej, hum hum. Të hangsha motrën, hum hum të hangsha. Që i arap të pa u pa diçka. Nuk e lëshoni gjallë në botë pa e pa diçka. Pas ka pi Lex. Po, më kam pi. Jo, jo, mirë, mirë e kam të se të hap rrugën gjithmonë ti si i pim dukesh. Kur bën muhabet që i kundërvihesh, se ja le marr gjithëve ti edhe i pim. Me ka do bëj muhabet o plak. Fiks. Me ka. Aman me çat thashë. Me ka do bëj muhabet o Grec. Aman man, aman me çat muhabeti kena bëj natë që po vinim, po ktheheshim rrugës, që si ra muhabeti 50 herë, 100 herë, ti thu publiku. Kërkoj në njerit këtu, ti mbyllë live, thoj o vlla kam i hall 50 euro, po ti dha në një, të kam borxh. Këtu të vinë gjuj 100, 200. A e beson dhe ti këtë shprehjen për shembull, se unë se kam besu, po tash më kanë ndodhur shumë raste që kam besu që thon pleqt e të vjetrit. Fukaraj dhe të me jepi të haj mos Na, jep na, fukaraj, fukaraj, s'ka lidhje fukaraj. Hallexhiu. është gabim. Na, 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 nuk ka, me një madhit, se fukara ka i herë ka adresë që s'të ecë o grejt, s'të ecë me plas. Je Jo, shumë jo, gabim. me marr dikë që është për tokë, është pikë të hallit, është ku dëgjon me ngrit me animu, të shtyp me të shtyp. Po do me të marrë vendin tanë, pa me një madh, jo fukara, jo vlla. Qa kujton ti se 1200 veta se i ketë pasëm shto. Po 1200 veta janë 1000 borxhe na për dyshanër. 1000 borxhe na për po, na po, për po them. drita e ujë. Mirë, pra Drita e ujit s'kan me pague, le të thojnë sa du. Është një mu që e di vet, nuk është nevoja na i thuash. Me një madhi, po vlla. Po ti se di me një madh, ti e keni mu Po, po, ti e kupto direkt, o, o grec, e kupto me një madhi, o grec. Po s'do të arrish ta kuptosh se mbajnë se e ke familjar, mbase edhe thu ha tani moj, ha, si dihet që mundësitë e jetës ose rrethet, qa rrethana shke me personin, se njifet me një madh, jo vlla. Njifet me një madhi direkt, po vllajim. Vallai njifet. Njifet sherri budalla. Për shembull flet flet dikush për dika njifet edhe bu, ai si e sherr budall. Po, po. Shifet. Shifet o zemër, për zotën shifet. Por, po. Shifet se sa është, është ai për shembull duket si me një madh, po është sherr budall për rrotkari. Ai jam gjyna, ai duhet mu nimu. Por, po, mirë e ke. Po, me një madhi shifet, ai s'duhet mu nimu kur. Kur. Mundësi mi u dha njerëzve që i njifni, gjaja më i mirë në jetë është të kresë. O Erion, po po më vlla, edhe jam mirë, edhe ky kështu thotë, rrita njëri thotë 15 vjet e më hodhi poshtë. O vlla, po kur E di, isha me një person atë natë që thash, isha me një person, era muhabeti. Po. E më tha, o Gjio, sa më respekto. I thash dhe jo gjokë turë. I thash njeriu, thash, jetojmë edhe 500 vjet, unë dhe ti njëni tjetrin kurrë s'do e njohë. E di o Grec, janë kriju më shumë njerëz, unë kam i rob temin që më thot, o vlla, ti e linde me fat, je rob i fatit. Që ne njifna që fmi, ti je rob i fatit, o Xio, se ranje që ke pas ti, nuk ka mundësi, o vlla, nuk ekzisto që të qosh më në 6 mujve prapë. O Xio, je edhe rob i fatit, po ti edhe je edhe rob shumë kërkues, mër burr, ti rrezikon, unë të kam pa ty, ti e ke, ti nuk Ti e rrezikon jetën e të gjitha mënyrave Xio, janë dy gjëra, mund të kesh edhe me fat apo po, po çfarë fati mund të ke, mund të rri tash këtu, ha rri herë aty ku je ti, mos dil, rri herë aty ta shohim, a ke fat? Arab, s'ka si vjen, ishin anën, po duhet ma kërku. Pra, po ti, dakor, o vllai, Zoti thot ruhet, ruj, çohu, puno, të ndihmoj, ore, ç'është kjo? Robi fatit, rri në shtëpi, mos dil ta shohim, a ke fat?